Ministria e Drejtësisë parashikon të reformoj dhe strukturën organizative të prokurorisë së përgjithshme, duke kërkuar që t'jap më tepër fuqi ligjore vendimarrjes së shumicës në këshill, sesa një personi të vetëm siç është prokurori i përgjithshëm. Për të vënë në zbatim këtë nismë prej disa kohësh ka nisur një diskutim në ministri, e cila me ndryshimet që kërkon të kryej synon të realizojë rritjen e rolit të këshillit të prokurorisë. Momentalisht ky këshill është vetëm në rolin e konsultativit, këshilluesit dhe dhënëse të mendimit te krye prokurori, por që në fund nuk merr një vendim konkret pa u konsultuar me prokurorin e përgjithshëm. Për të bërë këtë ndarje mes këshillit dhe prokurorit, Ministria e Drejtësisë ka hapur diskutimet për kryerjen e reformës në prokurori. Pikërisht synohet që këshilli i prokurorisë të ketë një rol më të fortë dhe më aktiv në vendimarrjen e prokurorisë së përgjithshme. Aktualisht këshilli i prokurorisë ushtron kompetencat e organizimit të konkursit për emërimin e kandidatëve për prokuror dhe i jep mendim prokurorit të përgjithshëm për emërimin e prokurorëve në detyrë, shkarkimin e tyre si dhe çdo nismë tjetër me natyrë disiplinore. Por roli i këtij këshilli është vetëm për organizimin e punës, por nuk është në gjendje të marrë një vendim pa u konsultuar më parë me kryeprokurorin. Më tej është sërish ky këshill që shqyrton vlerësimin e punës së prokurorëve dhe i paraqet për miratim prokurorit të përgjithshëm raportin e vlerësimit përfundimtar të aftësive profesionale të prokurorëve. Shqyrton kërkesat e prokurorëve që kërkojnë të transferohen, por sërish vendimin për transferimin ose komandimin e tyre nga njëri rreth në tjetrin e jep vetëm kryeprokurori.